Në administratën qendrore do të punsojnë 1723 punonjë historinë me kontratë të përkoshme. Qeveria ka publikuar listën e institucioneve të cilat do të pranojnë punonjës të përkoshëm gjatë 2016, ndërsa bie në sy se 500 prej tyre do të punojnë në drejtorinë e tatimeve. Numri më i lartë i punonjësve është akorduar nga qeveria për Ministrinë e Financave, 575. Ministria e Zhvillimit Urban do të marrë 322, ndërsa Ministria e Bujqësisë 131 punonjës. Kontrata që do të nënshkruaj secili do të jetë një vjeçare dhe do të paguhet njësoj si punonjësit e tjerë. Shërbimi informativ shtetëror ka kërkuar 31 punonjës, mes tyre 10 guzhinier, 4 banakier dhe 15 pastrues. Të 120 punonjësi që do të marrë Ministria e Brendshme do të punsohen tek shtëpia e pushimit në Durrës. Një pjesë e punonjësve me kontratë të përkohshme do të jenë ata që kanë punuar një vit më parë. Nga ana tjetër, të 1723 punonjësi do të jenë me kontratë të rregullt pune. Vendimi i Këshillit të Ministrave përcakton se pagat e punonjësve do të paguhen nga buxheti i secilit institucion.